until the early part of this century. But we were able to resolve the problems peacefully, and I believe that also we will see growth in peace and prosperity also in these countries of this Balkan region. Today we have a very distinguished group of speakers, but before I introduce them individually, I just want to draw your attention to three of them, three former presidents of Kosovo, President Seju, from Croatia, the former President Mesic, forgive my pronunciation, and then from Albania, former President Moisu. I'll introduce them individually later, but earlier today somebody was mentioning to me that in this part of the world they have a reputation. And when you say reputation, what does that mean? It often means something negative, but they have the reputation of being very honest and devoted leaders in their respective countries. So I think it is very good that we are gathering here with such distinguished people and distinguished individuals. So let's applaud them. Now on your program you'll see that we originally had the chairman of the assembly here in Kosovo originally coming to offer welcoming remarks. He will, unfortunately because of another schedule, cannot be here, and the host of this program today is the former President Seju. However, I am very honored to introduce somebody that I have known for many years, both as a co-worker, a friend, almost like I would say a brother, Dr. Thomas Walsh. We've worked together throughout the world. He is the chairman of UPF International and Secretary General of the Sunhak Peace Prize Foundation. He has been a teacher, author, and editor, specializing in the areas of interfaith, religious studies, peace studies, philosophy, and social theory. Dr. Walsh serves on the International Council of the World Association of Non-Governmental Organizations, for short says WANGO, and the International Coalition for Religious Freedom. He has contributed to and edited more than 30 books related to interfaith peace building and renewal of the United Nations. And he actually arrived here today, this morning, from New York, and after here he will be heading off to Africa. So he's truly a global traveler and is an authority, and will share with you now welcome remarks and an introduction to the program. Dr. Walsh. Thank you very much indeed, Mr. Corley, for that kind introduction. I'm delighted, honored, and very happy to be here. First of all, I feel honored to be on the head table with this very distinguished group, President Seju and President Mesic and President Moisu. Truly these are have to put the hat on. Thank you. President Seju, President Mesic, and President Moisu. Truly, these are mentors and senior leaders that we all look up to, and I think they're recognized not only regionally, but globally. Also, along with Dr. Petrovsky and our colleague from Russia, and Dr. Walter Lisham, a real encyclopedia of experience from the United Nations. So
And as I had a chance to greet many of you in the audience, this is really a very high-level gathering in this wonderful venue, the Parliament or National Assembly of this great nation of Kosovo. And I got to see many friends that I've met previously, either in Kosovo or other parts of Europe or Albania or even in Korea. So that's always a very warm and wonderful experience. I came straight from some meetings at the United Nations where the General Assembly is convening. I think the principals of many of the countries represented here have been in New York this week for that occasion. And my own president, Mr. Trump, made quite a lot of news with some of his rhetoric. But the whole world is quite concerned indeed about the situation of the Korean Peninsula. And putting aside the rhetoric, it's a very serious situation, and the Security Council is very much concerned about that part of the world that is experiencing for many, many years very serious divisions and conflict. So our gathering here in, let us say, the Balkans or the southeastern Europe, we know there are many challenges, but unfortunately, when you travel the world, you find that that's not so remarkable and unusual. Northeast Asia has some extremely serious issues, and its own past and history is filled with some deep tragedies and suffering and conflict. I will go from here to Africa, to Senegal, and in New York, we had a high-level meeting with the President of Senegal, President Macky Sall, and to discuss doing a major African summit in December 6th through 8th. We will gather nearly 1,000 people, including heads of state from throughout Africa, parliamentarians from throughout Africa, religious leaders, and tribal chiefs, women leaders, and non-governmental organization leaders. So one of the hallmarks of the Universal Peace Federation that was founded by Dr. Sun Myung Moon and Dr. Hak Jahan Moon in 2005 is really to work with all sectors of society, the governmental sector, the religious or faith-based sector. And when I say the religious or faith-based sector, I mean with the representatives of all the world's great faith traditions: Islam, Christianity, Judaism, Hinduism, Buddhism, Jainism, Sikhism, traditional indigenous religions coming together in dialogue. But also, if we are going to really transform our society or even build a new culture on the foundations of the existing values and strengths of existing culture, we must work through all sectors. We live in an age where we recognize, as important as government is, it cannot solve all the problems, particularly not one nation alone, because our problems are global and interdependent, crossing the lines of nations. Problems like cyber crime has no borders, the drug trade, trafficking, climate change and environmental problems, international terrorism, and the list goes on. We must collaborate, we must work together across the lines of nationality and the governments. So internationalism is very, very important, but also working with the other sectors that impact society and the world we live in. One of the hallmarks of the, let's say, the post-Cold War era has been the resurgence of religion in the world today. And increasingly, in all regions of the world, and in the halls of government and in the halls of academia where the
and of the think tanks and research centers where they study global affairs. They discuss and consider not only the political dimensions, but increasingly the religious factor, because it plays a very significant and important role in world affairs. Whether we like it or not, it's a reality. So this is one of UPF's strengths. Our position at the United Nations as an NGO in consultative status with the Economic and Social Council has its foundation in our work to promote peace, to promote dialogue, to promote mutual understanding among the great faith traditions of the world, the religions of the world. And when we look at religion, we often are leading very naturally into ethnicity, because there's often a close association. And these are often foundational to national identities. So there's a kind of a convergence of many of these factors that all need to be in some ways taken into account when we seek to address problems. At least that's the vision of UPF, working in a multi-sectoral way to solve global problems. The time we live in is both deeply challenging and troubling and fascinating all at the same time. We're seeing trends that are both moving toward globalization, increasing cosmopolitanism, a pursuit of universalism, and at the same time we see resurgence of populism, of what's sometimes called ethno-nationalism. And we have to think how to find the right balance, because there have been problems with globalization. Many who feel left out, they didn't benefit economically from the trends, and there has been reactions to globalization. But we have to figure out how to create a good and proper balance if we are to achieve peace. So this is another objective of UPF, is harmonization. Harmonization of, let's say, the global and the local, working together, overcoming divisions that can lead to tension. So we're very active in what we can call preventive diplomacy, working not just to bring an end to conflict, but how do we work to prevent conflict? How do we build trust and confidence between peoples? And what's the methodology? Always at the root of the methodology is bringing people together, convening, if you will. What we are doing today is we are convening. We are coming together and we are dialoguing together. We are learning from one another, speaking and listening. We hopefully grow and become better informed, more enlightened in our lives, and we can work to improve the society. So dialogue is central to the work and mission of the Universal Peace Federation, as many of you know. I'm very happy that Dr. Otsuka is now heading up the work of UPF throughout Europe and the Middle East. He has vast experience in Asia and Africa and Eurasia, America, and many parts of the world. So he brings great strength to the team of Jacques Marion and Mr. Corley and Konstantin Krylov and others who are working for the UPF mission. One of the very important initiatives recently has been the launch of the International Association of Parliamentarians for Peace, and that is a project that we're launching here today. We've launched this initiative in about 40 countries. More than 2,000 parliamentarians have participated. By the end of the year, we expect to have launched IAPP in more than 75 nations. And our goal is 120 nations before February of 2018.
and there's building momentum and enthusiasm. The goals of this Parliamentarian Association are to build a global network, a somewhat informal network. It's not an intergovernmental organization, it's a civil society initiative that works to promote communication, eventually collaboration, sharing of best practices, building bridges that can help us build better relationships even across lines of political parties and deep political ideologies, that there can be better communication and even moving toward cooperation. We have in mind to develop working groups or communities of experts and eminent persons within these spheres who can collaborate together to even recommend policy proposals for bringing about solutions to critical problems that we face in the world today, such as the environment, or such as the breakdown of the family, or such as the rise of extremism that is a serious problem around the world. So these groups can form around shared interests and work toward finding solutions and recommending policies. And this is really the vision, to create this global network of parliamentarians at this level working at the civil society level. Increasingly, the world recognizes that non-state actors are partners with government, that government is the central means and way that we organize ourselves as humanity through the Westphalian system of nation states. But many are finding that system needs to be improved or developed, enhanced. People talk, there's the president of the Council on Foreign Relations, Richard Haas, talks about we're moving into World Order 2.0, that the current world order is being challenged on many fronts and also being enhanced by the participation of non-governmental organizations like UPF, but like many others. And this IAPP initiative is part of that effort. So I'm very happy that we have the President of the National Assembly of Kosovo with us today, and that Kosovo joins the ranks of being linked to this association. I'll just quickly mention a couple of other projects. We launched a few years ago the Sanhak Peace Prize to honor people who have devoted their lives to improving the well-being of humanity and serving the interests of future generations, with particular emphasis on improving the environment and resolving conflict. Those are two of the core areas that we focus on through the Sanhak Peace Prize. Already, I believe you had a program related to the Peace Road and the international highway project that has been near and dear to the mission of UPF and that of our founders for several decades now. So I want to close in just thanking all of you for being here today. I'm honored to be here. I'm eager to learn from the speakers and to hear from you as much time as we have to have interventions from the floor. I applaud the leadership of UPF here in Kosovo, in southeastern Europe, and the Middle East region. And the reports that are coming in, I heard about the program that you had recently in Vienna, Austria, organized by Mr. Peter Heider and Dr. Lisham, that was extremely impressive. And I think when these kind of reports and the reports of this conference are communicated around the world through our networks, it stimulates others to emulate what you have done and what you've accomplished as they see this room, as they see these three presidents here of
the highest stature gathered on this head table. It's indeed inspiring and gives hope and inspiration, and the world needs some signs of hope, and we want to be that to the world, not just living in a fantasy or with naivete. We want to be realistic about the problems, but we want to offer inspiration and hope and bring solutions. We believe there are solutions, whether it's the Korean Peninsula or the Arab-Israeli conflict or any number of critical flashpoints around the world or global problems, as we've discussed earlier. We believe if we work together, we can play a significant part in bringing about solutions. I'm sure you'll hear more about this summit in Africa, and because I think our plan is to move this summit at a regional level to other regions, including this region in the not too distant future. So I look forward to the time I can return here. Thank you for your patience and your attentive listening. God bless you. Thank you very much, Dr. Walsh. I am always inspired by the global concept that he has when he outlines the vision of UPF and the IAPP. As you see from the head table, we have quite a list of speakers. Our session will continue till 3 p.m., but I would like at the end or towards the end of the session to allow questions from the floor. And so therefore I'd like to suggest that each speaker limit their speeches to between 8 and 10 minutes to allow for a little time at the end for presentation. I did indulge Dr. Walsh. He is the chairman of UPF International, plus he flew all the way from New York to get here. So I really appreciate his contribution. Now it's my great privilege to introduce a man that I've come to know also in recent years, the former President of Albania, His Excellency Alfred Moizu. President Moizu comes from a military background. He graduated from an Academy of Military Engineering in Moscow in 1958, and over lunch earlier was speaking in flawless Russian with Konstantin Krylov, our representative from Russia. He served twice as Vice Minister of Defense in 1981 and later in 1991. Also, he became a major figure who guided the reform of the Albanian armed forces and Albania's integration into NATO. In 2002, he was elected President of Albania by consensus of both ruling and opposition parties. Now, that's a very rare thing. Generally, people divide along partisan lines. But it's a measure of the kind of person that he is, that both ruling and opposition party agreed that he should be the president. And it says a lot about his character. He was very active in solving internal political conflicts and strove to develop regional peace initiatives. And he is today one of the most highly respected figures in Albania and throughout the region. I can mention that in 2005 also, as president, he actually welcomed the founder of UPF and his wife, Dr. and Mrs. Moon, to Albania. So it's my great pleasure to invite President Alfred Moizu to speak to us. Të nderuar President Mesic, President Sejdiu, Dr. Walsh, nderuar antarë të parlamentit dhe ish antarë parlamentit të Republikës Shqipërisë të Kosovës, miqët të ftuar nga gjithë vendet e Evropës. Sigurisht unë falenderoj për fjalët që u thanë në adresën time. Vërtet është një kënaqësi që sot në këtë konferencë kaq të rëndësishme që organizohet në Prishtinë, në kryeqytetin e Republikës Kosovës, në Kosovë shumë halë e madhe, të cilat ne shpresojmë që kohë pas kohë, dorë pas dore, të zgjidhen problemet të kapërcëhen mbështësitë e krijuara, duke dashur dhe uruar që Kosova të bëhet vërtet një vend
i vërtet demokratik, me ekonomi të lehtësuar dhe në marrëdhënie sa më të mira me fqinjit, duke arritur me kuptim midis tyre. Unë e përshëndes këtë nismë të UPF-it për organizimin e kësaj konference me objektiv të caktuar për vendet e Ballkanit Perëndimor, si dhe kuvetet e atyre që të angazhohen në mënyrë sa më konkrete për promovimin dhe forcimin e rolit të tyre paqësor midis popujve në rajonin tonë. Dihet që në shekuj historia e Ballkanit ka qenë shumë e trazuar. Kohët e kaluara kanë lënë gjurmë të rënda në marrëdhënien midis popujve që e banojnë këtë gadishëm. Ai, gadishtu jonë, propozicionin e tij geostrategjik në vazhdimsi ka qenë i lakmuar si për popujt nomad që më vonë janë stabilizuar në të rajon, ashtu dhe si rrugë kalimi i rëndësishëm për imperatorit më të rëndësishme të historisë njerëzore. Pra, si e tillë, ka qenë kjo zonë jo vetëm rrugë kalimi, por edhe fushë betejë për romakët, bizantët, osmanët, austro-hungarezët e tjerë. Ka qenë fushë betejë për luftën e parë dhe të dytë botërore. Në Ballkan janë zhvilluar lufta të shumta etnike, fetare, ideologjike, si pasojë, për fat keq, është derdhur shumë gjak, duke lënë pas shkatërrime dhe urrëtie reciproke. Për ironi të fatit, edhe luftat më të përgjakshme dhe të rënda në Evropë pas luftës së dytë botërore ka ndodhur pikërisht në këtë rajon. Dihet luftat që ndodhen pas përbërjes së ish Jugosllavisë, të cilat, sikur të mos mjaftonte gjaku i derdhur dhe krimet e kryera në të kaluar, e shtuan edhe më shumë urrëtitjen midis njerëzve në vendet tona. Për fat keq, ktheheret e politikës dhe ideologët e disa vendeve të rajonit në vazhdimsi janë shquar për teoritë dhe praktikat nacionaliste dhe ekspansioniste. Ata janë rritur dhe ushqyer me teoritë e misundimit të tjerëve dhe si rezultat kanë parapëqyer nxitjen e përplasjeve dhe luftat, për zgjidhjen e problemeve dhe arritjen e ambicieve të tyre politike, partijake dhe klanore. Rajoni ka provuar shumë sisteme të drejtimit shtetëror, kryesisht mbretëri dhe diktatura, por as pak demokraci të vërtet. Jo vetëm kaq, por rajon ka pasur kohë dhe nxitje përplasje me karakter fetar, pasi prej latët e fesë kanë menduar më shumë se si të sundojnë hapësira më të mëdha se sa të sigurojnë paqe midis njerëzve, gjë për cilën dhe kanë misionin e tyre, kryesor të ngarkuar nga Zoti. E bëra këtë përmbledhje të shkurtër për të kaluarit historike, për të treguar se rrënjët e situatave që ne njohim në Ballkan nuk janë aq të cekta sa mund të gjykohet, fillimisht jo aq të lehta për të zhdukur dhe shkullur. Duhet të thënë hapur se paqja, e cila aq shumë është e dëshiruar dhe e mirëpritur nga njerëz të thjeshtë, jo gjithmonë ka gjetur një penjim të drejtuesve vendor, apo në thojza të shërbëtorëve të Zotit, secili ka kërkuar dhe ka bërë çmos për të rritur domenin e vet, me të vetmi qëllim që të sigurojë pushtet maksimal dhe pasurim të pamerituar, pavarësisht nga dhimbjet e humbjet njerëzore. Dihet se një keqje
që është ngullur për shumë kohësh, është shumë e vështirë për të shkurur, nëse nuk ka përpjekje të organizuara dhe drejtuara për të arritur. Domosdoshmërisht kjo kërkon punë të vazhdueshme, këmbgulje dhe dëshirë të sigurt. Një situatë e tillë nuk pranon as ironi dhe as hipokrizi, të cilat aq shumë preferohen në politikë. Krahas këtyre që përmenda, në Ballkanit mos harrojmë se kemi edhe gjëra të përbashkëta. Ndërtim të zakoneve dhe kulturës, sigurisht kemi edhe gjëra të ndryshme. Ndaj, për të pasur zhvillim pozitiv dhe marrëdhëniet midis nesh, duhet gjetur dhe mbështetur pikërisht ato çka kemi të përbashkët. Ndërkohë, ka ndodhur që dihet që edhe kemi luftuar bashkë kundërshtiave të dëmshme për gjithë, sikur se ka qenë rasti gjatë luftës së dytë botërore. Kjo do të thotë se po të ketë vullnet, dim të ka përcejmë kontradiktat dhe vështërsitë. Dhe kjo arrihet së pari nga tendencat dhe drejtimi që japin në momente të caktuara udhëheqësit politik të kohës. Kjo do të thotë se vetë popujt duhet bëjnë me shumë kujdes në zgjedhjen e tyre, por dhe institucionet ndërkombëtare, si dhe shtetet që kanë ndikim më të madh në këto vende, duhet jenë më të vëmendshme në gjykimet dhe vendimet e tyre. Për të ilustruar një fenomen të tillë, po sjell një shembull të thjeshtë për të njohur. Sporti është një nga mundësitë që popujt të afrohen, por kjo do kujdes dhe vëmendje, sepse ndonjëherë për fat keq ndodhe kundërta. Është për të ardhur keq që strukturat përkatëse sportive dhe shtetërore ndonjëherë nuk tregojnë kujdesin e duhur. Kështu takimet sportive nëse takimet sportive ndodhin gjeste dhe veprime negative që acarojnë marrëdhëniet midis vetëve. Shkoj për shembull shpalla shqiptare në Vendërki dhe shohin parudha dhe thirrje, si për shembull vdekja e shqiptarëve. Atëherë të tilla shfaqje revanshiste dhe raciste. Veprime të tilla nuk ekzistojnë për shembull kur vinë në vendin tonë. Pra, kjo tregon se në këto raste shumë pak kujdes dhe vëmendje tregohet ndaj këtyre fenomeneve në vend që të arrijmë rezultate pozitive. Kemi shembuj të mirë, gjithashtu, për shembull në organizimin e festivaleve kinematografik, në shkëmbimin e grupeve artistike, në turizëm e tjera që tregojnë se njerëzit e thjeshtë e duan dhe respektojnë njëri tjetrin. Por ama ka progres kur klima politike nuk bëhet pengesë, por krijon shtratin e duhur të komunikimit dhe kontakteve. Pra, vetëm kështu mund të hedhim ura të mirë kuptimit dhe të zhdukjes së urrejtjes midis njerëzve në rajon. Në këtë drejtim, një rol të rëndësishëm luajnë pregatët fetare, të cilët kanë ndikimin e duhur tek njerëzit, veçanërisht në zonat rurale, në mënyrë që të ketë sa më tepër afrim midis tyre. Ata duhet të qëndrojnë sa më larg tendencave nacionaliste dhe revanshiste, gjë që për fat keq nuk ndodh shpesh. E vlerësoj dhe pajtohem tërësisht me thirrjen e zëvendës kryeministës të Serbisë, ku ajo drejtohet drejtuesit të kishës ortodokse serbe, të mos bëjnë presion dhe të kundërshtojnë politikën e re për zgjidhjen e problemeve në Kosovë. Është vënë re se politikanët kryesorë të Ballkanit me kënaqësi kohët e fundit kanë bërë deklarata optimiste për të pasur zhvillime pozitive të marrëdhënieve në të ardhmen. Por ndërkohë, të gjithë e dinë, jo gjithmonë fjalët përputhen me të vërtetë. Janë shumë të mira deklaratat e fundit të presidentit të Serbisë dhe ministrit të jashtëm të saj, por mendoj se
ato kanë në mes diçka që duhet të drejtë vëmendjen. Ata të dy theksojnë se për zgjidhjen e problemit të Kosovës duhen lëshime dhe sakrifica nga dy palët. Sigurisht që kur bisedohet për zgjidhur diçka problematike, natyrshëm duhet të ketë lëshime reciproke. Por tashmë dihet se kush nga palët është më e rënduar nga e kaluara. Redimisht në këto raste duhet pasur reciprocitet. Por nëse të veproj me drejtësi, asnjëherë lëshimet nuk mund të jenë të barabarta. Kjo sidomos është e rëndësishme kur njëra palë synon të ruajë, si i thot populli, gozhën e Nasaldinit. Kështu që duhet sinqeriteti vërtet. Nëse realisht duam dhe kërkojmë që të kemi zgjidhje reale të problemeve. Mos harrojmë se këto zgjidhje, që nuk është e drejtë gjithmonë lënë shtigje, kur këto zgjidhje nuk janë gjithmonë të drejta, lënë shtigje për të rikthyer në situatën e mbarshme. Pra, nuk do të dëshiroja që kohë pas kohe politikanët të kishin deklarata që kujtojnë tangon, një para dy apo prapa. Qëndrimet tilla jo vetëm nuk janë të kënaqshme, por të krijojnë përshtypjen se zgjidhje reale do jetë e largët dhe që këto distanca ruhen artificialisht, thjesht nisur nga konjunkturët e brendshme, me synim ruajtjen e pushtetit dhe jo zgjidhje paqësore të çështjeve që diskutohen. Në Republikat e vërteta parlamentare, fuqia e parlamentit është e madhe dhe shumë e rëndësishme. Për këtë mendoj, sikur se thashë në fillim, se kjo nisur për këtë konferencë është tepër me rëndësi nëse arrihet të realizohet me sukses. Ajo që pam në Londër, vitin e kaluar, në sallën e Westminsterit, ku shumë antarë të rëndësishëm të dhomës komuneve të Mbretërisë Bashkuar folën me mjaft përkushtim dhe entuziazëm për t'i dhënë rrugë kësaj nisme të UPF-it. Ishte tregues shumë premtues që edhe këtu në rajonin tonë të shkohet drejt saj. Fakti që në këtë takim, si të shoqëm, kemi personalitete të rëndësishme nga disa vende të rajonit, tregon se gjithë jemi të interesuar për të ndërtuar një klimë sa më të përshtatshme për krijimin e një fryme sa më të organizuar dhe më reale që të çon drejtim të rritjes në kuptimin midis njerëzve dhe politikës të vendeve të rajonit. E dim që kjo është një rrugë jo e thjeshtë, ende me shumë vështirësi, por jo e pamundur. Dhe njerëzit që pretendojnë të bëjnë gjëra të mira për vendin e tyre dhe fqinjën sigurisht që mund të arrijë çdo gjë me vullnet dhe punë me durim. Ky është një fillim i mbar, i cili duhet zgjeruar dhe vazhduar. Asnjëherë djersa dhe mundi nuk shojnë kot. Dhe për këtë unë jam optimist duke njohur kulturën e popullit tim dhe të Ballkanit në përgjithësi. Them se jemi në rrugë të mbar të marrëdhënie midis nesh. Ashtu sikurse gjithmonë në këto konferencat tona ambasadorët e paqes kanë predikuar që vërtet paqja është më e rëndësishme në familje, në shoqëri dhe në tërësinë e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ju falenderoj. Thank you very much, Dr. Moizu, for your very frank, honest, and truly encouraging words about peace in this region. I must mention that on every occasion that I've met him to discuss projects here in the Balkans, he has constantly insisted it's not just Albanian, it has to include Serbians, Croatians, Bosnians and Herzegovians. In other words, he constantly talks about the inclusiveness of any Balkans project. For him, that's an essential component of these kinds of meetings. So thank you, President Moise, for your words. Now it's my honor to introduce the former President of Kosovo from 2006-2010, His Excellency Fatimir Seju. President Seju was one of the founders of the Democratic League of Kosovo in 1989. He became the DLK President in 2006, a position he held until 2010. He was elected as member of the Assembly of the Republic of Kosovo in 1992 and 1998.
That year he became Secretary General of the Assembly and President of the Committee for Constitutional Issues. He was elected again in 2001 and became a member of the Assembly's presidency, then re-elected in 2004. In 2006 he was elected President of Kosovo, a position he held until 2010. For 33 years, President Seju has been a professor at the Faculty of Law and the Faculty of Political Sciences at the University of Pristina, and has published numerous scientific works. And I can, as a member of the UPF community, say that he is truly a great friend of our body, and we are privileged to have him here. President Seju. Thank you, Jack. Të nderuar shkëlqësia juaj President Mojsiu, Presidenti Mesić, Zoti Waldfr, Zotrit panelist Petrovskijat, Lishim, Zoti Ackuka dhe personalitetet tjera, Zoti Marion, miq nga vendet e ndryshme të rajonet dhe të Evropës. Është një moment shumë i rëndësishëm, sikur edhe në rastet e mëhershme, të japim kontributin tonë në tema të larmishme, ato që i tha dhe më herët Zoti Walsh, si sfide vazhdueshme e shoqërisë bashkëkohëse dhe roli i paqes universale me njerëz të saj, me ambasadorët e saj, me miqtë e saj, mendoj se sa vjen edhe shtohet. Sigurisht se ka tema dhe tema që mund të kenë prioritete në trajtim, por edhe të tilla që dëshirojnë kohë më tepër, por kjo nismë, kjo rrugë dhe ky dimension i punës që jepet, mendoj se ka një vlerë të veçantë. Unë do të jem pak më shkurt nga ajo që mendoja. Dhe ta them për koincidencë, shumë prej tezave që Presidenti Mojsiu i shtroi, sikur kemi nejt një natë përpara bashkë. Po kjo vjen natyrshëm. Vjen natyrshëm sepse kemi diskutuar shumë thellë dhe ka njohuri të jashtëzakonshme dhe përvojën e jashtëzakonshme për të trajtuar në mënyrën si i trajtoj dhe besoj edhe panelistët e tjerë. Të dashur miq, të ndodhur bashk në njërin nga udhkryqet më të ndijshme të globit, popujt e Evropës juglindore, kush më herët e kush më vonë përgjatë historisë, janë kreator të vlerave të rëndësishme kulturore dhe historike nëpërmjet të cilave dhe kanë ndërtuar identitetet e tyre nacionale. Këta popuj kanë kapërcyer kohra të rënda dhe me përjetimet dhëmshme në shekujt e pas shpinës sonë. Në përplasjet e mëdha që kanë pasur motivi zaptimit hapësirave të tjerëve, e që ka qenë kryesore është ushqyer me dallimet e natyrshme etnike, kulturore dhe të besimit që kanë ekzistuar midis popujve. Fatkeqësisht, në këtë hapësirë të vogël të Evropës, ka ndodhur shumë përplasje të perandorive të mëdha, secila nga to kanë lënë gjurmë në historitë e popujve të rajonit. Këto gjurmë, me gjithë dimensionet e tyre, janë ngulitur në identitetet e kombeve të tanishme të kësaj pjese të Evropës që kryesisht mund t'i gjejmë të shpërfaqura në dy drejtime themelore polarizuese. E para, kemi kombet e dala nga zaptimi i dikushëm Osman, të cilat krijojnë shtetet e tyre por me një ambicie të theksuar për nënshtrimin e popujve përreth, siç ngjet në ciklet e përsëritura nga Kongresi i Berlinit, luftrat ballkanike, periudha midis dy luftrave botërore dhe periudhat pas tyre. E dyta, luftën për liri nacionale dhe krijimin e shtetit pavarur, siç është shembulli me shqiptarët dhe përballjen e tyre me ambicet e tjerëve për zaptimin e hapësirave të tyre. Fatmirësisht së fundi do të kemi lirimin dhe pavarësimin e Kosovës pas një periudhe të gjatë kohore të një populli të ndarë, siç është pavarësia e Shqipërisë në 1912.
Kosova e kemi quajtur si historie të suksesshme dhe po ashtu si një hapësirë, një entitet, flas subjekt ndërkombëtar me njohje të shumta, gati gjysma e vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara, ka bërë një hap jashtëzakonisht të rëndësishëm në idenë themelore të ndërtimit të saj si një shtet demokratik, një shtet i qytetarëve të saj, një shtet me garanci të veçanta për komunitetet pakisë në gjithë hapësirën e territorit vet. Dhe këtu kemi dy faza karakteristike. Fazën e parë atë me njëherë pas çlirimit, një fazë bashkëpunimit të thellë me aleatët tanë, me aleatët e lirisë njerëzore, që Kosova vërtet edhe në rrafshin legjislativ, këtu kemi edhe ish-kryetarin e parlamentit zotin Krasniqi, si në rrafshin e punëve të tjera, themi deri me organizimet e shoqërisë civile, të gjasoj në një mekanizëm, do ta quaja për veten e tij në figurë, veten e saj që funksionon, karshi sfidave të mëdha. Dhe e dyta, pikërisht në këto parime, është arritur që të ndërtohen standarde të veçanta, duke pasur parasysh edhe parimet e badinterit marrëveshjes të Ohrit në fazën e mahershme, të cilat pikërisht këto garanci të dhëna në periudhën paraprake do të jenë pjesë jo vetëm normative, po esenciale e kapjes dhe ecjes, themi në mënyrë më të mirë, të Kosovës në fazat e mëtejshme. Sfidat që kemi përpara nuk janë të pakta, por besoj me kohën dhe jam optimist ka shi gjitha saj që e gjejmë se mund të kapërcehen mirë. Në këtë kontekst, përkundër rrjedhave të mira, vlen theksohet se ende nuk ka pushuar angazhimi në këtë rast për fatkeqësi Serbisë për të mos njohur realitetin e ri në rajon dhe sidomos kur ka të bëjë me Kosovën. Serbia sikur nuk është bindur se periudha e konflikteve dhe luftrave të përgjakshme ka përfunduar. Fatkeqësisht, edhe sot kemi thirrje për kthimin e Kosovës dhe me tohis në Serbi, o me hatër o me luftë, siç thoshte paradokohesh Patriku Irinej. Qasje të tilla kryesisht janë mbështetur në mite të trilluara dhe fakte tjera të rrajshme që me efektet e tyre kanë mbajtur në tensionet vazhdueshme raportet midis dy popujve. Por edhe me popujt e tjerë, çka ka sjellë deri te luftrat e përgjakshme dhe tragjeditë e mëdha, tragjedi këto që i kanë përjetuar dhe popujt e tjerë të ish federatës. Se si ka qenë, dhe këtu duhet të mos kuptohem keq, e orientuar politika, shkenca historike dhe krijimtaria letrare, fatkeqësisht bashkë me Kishën, e cila ka luajtur një rol luftënxitës dhe duke mos dashur të marrë shembujt e tjerë, mjaftueshëm flasin për yshtjet për luftën dhe urrejtjen ndaj shqiptarëve arbanazëve autokton. Çdo dy shembujt i gjejmë me keqpërdorje ekstreme tek motivet dhe inspirimi i përhershëm. Si Simonida e Milan Rakiqit, ish konsul në Prishtinë 1899 dhe më vonë antar i Akademisë Shkencave dhe Arteve të Serbisë dhe përmendorja e Gazimestanit me pelegrinazhe luftënxitës. Një cila është porosia e Rakiqit me sytë e nxjerrur të Simonidës, flasin vargjet e para për pushtuar asaj, janë në shqip, anglisht dhe serbisht, besoj se për këtë si kanë. Ti nxorën sytë e bukura piktur, një natë shqiptari i mbrojtur nga terri, në kishën e vjetër aty mbi mur, me majet thikës të dy sytë i therr. E keqja është se në vazhdimsi kjo porosia e Rakiqit për Simonizën e verbuar nga shqiptarët recitohet me zell në tubime të ndryshme që organizohen veçanërisht nga Kisha. Mund të shihni në linqet e ndryshme në internet. Një porosi që praktikisht nuk përkon me kohën dhe unë thjesht them, nuk përkon edhe me shpirtin e popullit serb. Me shpirtin e ata që praktikisht kanë filluar shumë esull të shohin situatën e përbashkë që ka dhe vetë rajoni dhe ardhmja që pret një angazhim të jashtëzakonshëm mbi baza humane të ecjes në punë, atë që mund quhet kooperim i vazhdueshëm dhe i nevojshëm mes shteteve sovrane dhe popujve të fqinjësisë parë. Simonida është njëra nga freskët më të bukura të manastirit Graçanicës. E vërteta historike është krejt tjetër nga ky motiv. Nuk ka ndodhur ashtu. Dihen dhe s'duhet të hyjmë ne.
Manastiri është i respektuar nga gjithë qytetarët e Kosovës. Ka qëndruar dhe është mbrojtur gjatë shekujve dhe është vizituar në vazhdimsi nga pjesëtarë të gjitha etnive. Në besimin e shërimit syve, në besimin në një institucion të kultit tepër të rëndësishëm, në besimin e një institucionit të përbashkët historik të njerëzve, pa dasht që ai institucion të shndërrohet dhe mendoj se duhet ta marrë atë rol në diçka tjetër. Është në listën e UNESCO-s. Shembulli i dytë është ai përmendues ngritur nga Zimestan, kushtuar luftës anti-osmane. Me gjithë dhënat historike, ajo betejë 28 qershorit 1389 ka qenë betejë e koalicionit ballkanik, pra e popujve të Ballkanit, dhe jo vetëm e popujt dhe e luftarëve sër. E ngritur në vitin 1953, duke e mitizuar ngjarjen. Politika dhe historiografia serbe duke e mitizuar këtë ngjarje, pra në vazhdimsi e kanë keq përdorur duke nxitur urrëtie dhe frikë ndaj të tjerëve, fajtor për martirizimin e popullit serb. Në tubimin e 28 qershorit 1989, në 600 vjetorin e betejës, me porosinë që dha Slobodan Milošević u parandjeu guri zi për zhvillimet që pasuan. Pra, e citoj fjalët e tij, jemi para betejave dhe në beteja. Ato nuk janë të armatosura, ani pse ende nuk janë përjashtuar. Kishte thënë Miloševići atë ditë, 12 jetë më vonë, për i koincidencë me 28 qershor 2001-shit, ai dërgohet në tribunalin e Hagës. Kërshi i kësaj është trimëruese. Fakti se sidomos në rrafshin e historiografisë, që është një nga faktorët më të rëndësishëm në prezentimin e të arriturave shkencore për ngjarjet, për zhvillimet, për kulturën e një populli. Sa i përket raporteve shqiptaro-serbe, te disa autorë serb ka filluar një qasje e re dhe shumë reale dhe e mbështetur në të vërteta shkencore lidhur me zhvillimet historike tek popujt e rajonit. Profesor Olivera Milicević, profesoreshe e Universitetit Beogradit, ka vdek para 2 vjetësh, duke ndjekur shembullin e Tucovićit, keni parasysh shkrimet e tij, të Shuflajit, të Stevan Pavlovićit, ashtu profesor Universitetit në Southampton University, të Zogovićit, Këngët Alibinaku dhe këndimet e tij të jashtëzakonshme, të Miodrag Marovićit, antarja e Akademisë Arteve dhe Shkencave dhe Arteve të Malit Zi, dhe të tjerë. Guxim shumë është përballë me shkrimet e një plejade të historianëve, të gazetarëve, bashkë mbas saj lidhur me këto raporte dhe shërbimet tek këqija që ata i kanë bërë shkencës, por edhe vetë popullit serb, gjithmonë për qëllimet politikës. Ajo polemizon me autor të shumtë, nga Ballkanikusi, nga Vladan Đorđevići deri në fund, nga të hershmit pra deri te bashkëkombësit e saj, mjafton të përmendim vetëm këtë pasus nga qëndrimet e saj të palkunshme. Citoj: me politikën pushtuese të qeverisë serbe ndaj arbanazëve, në kufirin perëndimor të Serbisë janë krijuar marrëdhënie të tilla që në të ardhmen e afërt vështirë mund pritet paqë dhe gjendje stabile. Shtypi ynë i adresohet shtypit në një garë katastrofale për ndihmuar një politikë të referuar dhe ekzekutuar në mënyrë të neveritshme, me muaj dhe vite ka përhapur mendime tendencioze për arbanazët. Shembujt e tillë flasin shumë. Të dashur miq, sigurisht se ka tema që bien borxh për dietarët e fushave të ndryshme të shkencës, të kulturës që të japin përgjigjet e tyre. Sigurisht se qasjet shkencore pa ngarkesa dhe me urti janë të vetmet rrugë që japin rezultat qëndrueshëm, dhe ato duhet të jenë të gjithë popujt. Edhe tek shqiptarët, edhe tek malaziesit, edhe tek maqedonët, natyrisht edhe tek serbët dhe popujt e tjerë, për të zbardhur po kështu pjesë të temave që lidhen nga njëherë me atë që president Mojsiu e quajti presione në etnogjenezën apo në origjinën apo në çështjen e besimit edhe çështjet ngjashme edhe në krimin e paragjykimeve për njerëzit përreth. Në këtë kontekst, më bën përshtypje të veçantë disa analiza dhe studime publikuar nga Fondi për Drejtën Humanitare i Beogradit. Në mbështetje të ambasadës së Mbretërisë Bashkuar, ata e kanë financuar, në një studim komparativ
të teksteve të historisë politike dhe të kulturës, për ngjarjet historike diku të mitizuara e diku gati të patrajtuara fare. Problemi themelor është një ngjarje që jep, themi, përgjigjen një plejad studiuesish të një vendi, ajo shikohet ta zëm deri në mitizim, dhe e njëjta ngjarje te një popull tjetër nuk është kërkuar fare. Cila është e vërtetë? Lufta është dhe koha është, mjetet janë, gjithë mundësit, sa edhe më të favorshme që të bëhen studime komparative dhe pjesa ajo që ne i quajmë simpoziume shkencore të nivelit bashkëpunues do të jenë tepër të nevojshme. Shembujt më të ndjeshëm dalin edhe për Bosnën dhe Hercegovinën. Zhvillimet historike kulturore nuk trajtohen, apo atyre nuk i jepet peshë njësoj në entitete të ndryshme. Është e veçantë azam çështja e studimeve që bëhet në Maqedoni për Republikën e Krushevës. Një ngjarje e jashtëzakonshme e 3 popujve që kanë bashkëjetuar, e Maqedonëve, shqiptarëve dhe vllëve. Dhe një konsenzus i veçantë edhe në statutin, edhe në atë pjesën do ta quaj atë projektit kryesor, edhe në qeverinë e parë dhe në këshillin e parë të përgjithshëm të kësaj Republike të 2 gushtit vitit 1903. I kanë nda bashkë 20-20-20-2-2-2. Është një punë që i fton njerëzit të punojnë për një Maqedoni stabil, për një Maqedoni të qytetarët vetë. Në kohë që jetojmë, ka shi edhe fenomeneve të tilla të ngjajshme, që në varianta tjera mund të gjenden edhe gjetjur. Duke pasur parasysh gjitha trashëgimi kulturore, është mëse e domosdoshme që ajo të shfrytëzohet si vlerë reale dhe në misionin parësor për afrimin dhe bashkëpunimin e popujve të rajonit dhe të vendeve të tyre sovrane. Kjo mund të jetë edhe porosia themelore për paqen dhe stabilitetin dhe të ardhmen e mirë për brezat që vinë. Kjo do të ishte ndihmëse e madhe dhe për politikën e cila nuk mund të ikë nga problemet dhe trajtimet e tyre në mënyrën më të mirëfillt mundshme, e cila duhet të krejoj realisht atë që quajmë në esencë të zbërthyer politika për kulturën, politika për arsimin, politika për shkencën. Dhe kjo do të ishte pra në shërbim të përbashkët të përgjithshëm dhe së fundit them një fjali, do të doja të shihja më shumë një kulturë në politikë se sa një politikë pa kulturur. Ju falenderoj shumë. Thank you very much, President Seju, and really we appreciate the message that you two have shared. And I think we're really in good hands with people like him and President Moizu, and also the person I'm about to introduce, His Excellency, the former President of Croatia, Stjepan Mesic. President Mesic served 2 5-year terms as head of state of his country. He was first elected to the Parliament of the Socialist Republic of Croatia in 1967. He served as the President of the Executive Council of the Socialist Republic of Croatia in 1990, after the first multi-party elections. He was also the last President of the Presidency of Yugoslavia in 1991, and subsequently Secretary General of the Non-Aligned Movement in the same year. He served as well as also the Speaker of the Croatian Parliament from 1992 to 1994, as a judge in Nazice, if I pronounce it correctly, and as the mayor of his hometown of Orakovica. So it's my great honor to welcome President Mesic here to Kosovo. I met him today for the first time, but like the other presidents, I have heard wonderful things about the impartiality that he has in dealing with issues in this region, and therefore is one of these 3 very respected former heads of state. Let's welcome President Mesic. Ekscelencije, predsjedniče Sejdiju, predsjedniče Mojsiju, uvaženi sudionici i gosti, gospođe i gospodo, Mirdita, dobar dan. Sve vas pozdravljam i zahvaljujem se organizatorima što su me pozvali na ovu konferenciju. Govorit ću danas o zajedničkom kulturnom nasljeđu kao temelju za mir i stabilnost na Balkanu, kao i o miru i sigurnosti u Europi.
pitanja koliko izazovna, toliko i krajnje osjetljiva. Živimo naime u razdoblju kada se čini kao da su sva nekada prihvaćena načela međunarodnih odnosa zanemarena. U vremenu kada caruje sila i kada se silom nameću režimi koji nekome odgovaraju, dok se o kulturnom nasljeđu govori samo prigodno. I zašto to govorim? Naprosto zato da upozorim na zabrinjavajuću činjenicu kako se danas na svjetskoj sceni ništa nije promijenilo u pozitivnom smislu. Imali smo doduše naznake, vrlo konkretne, novog američkog predsjednika, da će Sjedinjene Države pod njegovim vodstvom odustati od politike nametanja režima, te da sa Rusijom treba surađivati. Vrijeme će pokazati koliko je ta politika ostvariva. Ne mogu a da ne podsjetim na konferenciju o europskoj sigurnosti i suradnji, što je održana 1975. godine, zasjedala je u Helsinkiju. Za današnji svijet, za Europu, tadašnji svijet za Europu, posebno to je bila prekretnica. To je bio, tako smo se nadali i u to smo čvrsto vjerovali, početak puta u bolju i sigurniju budućnost. Vjerovali smo, ali smo se i prevarili. Pogledamo li balkanski prostor danas, morat ćemo konstatirati kako živimo u atmosferu skoro probuđenog hladnog rata. Gura se u zaborav naše zajedničko kulturno nasljeđe, nema dovoljno odgovora na pokušaje revizionizma u nekim dijelovima društva, profašističke provokacije postale su negdje svakodnevna pojava, u nekim sredinama zaboravlja se da je osamostaljenjem Kosova arhitektura našeg prostora završena, kao i da je i Bosna i Hercegovina jedinstvena i nedjeljiva zemlja. Imamo neke glavne medije, kao da njima upravlja zloglasni Hitlerov ministar propagande Goebbels. Imamo internet i internetske portale na kojima ima doslovno, neću se ustručavati toga izraza, mnogo smeća, ali i ne baš tako malo objektivnih analiza kakve se ne uspijevaju probiti ni u glavne novine, ni u nacionalne televizije, bile one javne ili komercijalne. Imamo napokon društvene mreže koje su, a sve pod firmom slobode govora, postale rasadište predrasuda, stereotipa, neinformiranosti i iznad svega mržnje. To je fenomen o kojemu se nerado govori, ali koje bi mu itekako trebalo posvetiti pozornost. U takvom političkom i informacijskom okruženju zaboravljaju se, odnosno svjesno se guraju u zaborav ključna načela iz završne deklaracije Europske konferencije održane u Helsinkiju 1975. godine. Usporedo s time, praktično iz dana u dan, postaje jasnije kako Europska unija, koja usprkos imenu što sugerira zajedništvo, postaje sve više razjedinjena. Nema ni političke volje, ali ni mehanizama koji bi mogli pomoći izlasku iz takve situacije. Europski mir, najveće dostignuće procesa integracije, mir koji traje od pobjede nad nacifašizmom godine 1945. bio je doduše prekinut krvavim ratovima u kojima se raspala Jugoslavija. No nakon tih ratova Europa se ponovo vratila miru i stanju koje se u bitnim crtama nije promijenilo do danas. Možda je postalo samo alarmantnije. Europa se sve više pretvara u golemi vojni poligon, stvara se atmosfera koja je za mlade nova, ali koja je ljudima moje generacije jako dobro poznata. Atmosfera hladnog rata koji je na rubu da preraste i u otvoreni sukob.
Pri tome je svakome objektivnom promatraču savršeno jasno kako zapadnoj Europi ili nekim njezinim dijelovima ne prijeti nikakva agresija s istoka. Postoji opasno stanje u Ukrajini, ali postoji i sporazum iz Minska koji otvara put prema njegovom razrješenju. Bitno je samo da se tog sporazuma pridržavaju obje strane, naglašavam obje, i da svaka izvrši ono na što se obvezala. No u vezi s Ukrajinom i s poticanjem straha od agresije koja pod navodnicima tamo što nije krenula, postoji još jedan aspekt što ga ne smijemo zanemariti, a koji se sve više profilira kao ozbiljna zapreka uspostavljanju sigurnosti i stabilnosti u Europi. To je propagandni rat, odnosno rat neistinama, poluistinama, što se vodi kroz medije. Toga nije pošteđen ni jugoistok Europe, pa tako i ovaj naš prostor. Dvije su najveće žrtve toga rata. Prva žrtva je novinarstvo, jer to što se danas naziva novinarstvom nema ama baš nikakve veze s nekada časnom i uvažavanom profesijom. Druga su žrtva građani, koji s jedne strane ostaju uskraćeni od ključnih informacija, dok se s druge strane, a da toga nisu ni svjesni, u sve većoj mjeri podložni manipulacijama. U zbroju jedina je prava žrtva propagandnog rata i sa kojega stoje neke vlade i obavještajne službe. O tome ne treba imati nikakvih iluzija. Jedina je dakle žrtva toga rata danas sigurnost i stabilnost u Europi, a sutra možda i mir. To treba jasno reći jer se to tako odnosi i također odnosi na naš prostor. Suočena s posljedicama opasne i promašene politike, Europa pomalo, polako, ali sigurno tone u vrtlog desnog populizma. Ne slažem se s onima koji govore isključivo o euroskepticizmu. Mada treba priznati da je europski projekt, onako kako se posljednjih godina razvija, mnogima je dao povoda za jedan zdravi skepticizam. No ja govorim o skepticizmu koji je maska iza koje se kriju snage, što svoju inspiraciju crpe iz tamnih stranica europske povijesti 20. stoljeća. Ni to ne treba prešutjeti i to treba jasno reći. Odnosno, ako takvu opasnost vidimo u jednoj zemlji, onda moramo biti dovoljno i pošteni i politički dalekovidni da je prepoznamo i u drugima. U suprotnome, naša će nam se kratkovidnost obiti o glavu. I sada moram još jednom naglasiti kako je Europi potreban novi, odnosno možda da budem precizniji, obnovljeni sustav sigurnosti. A to znači da se moramo vratiti striktnom poštivanju međunarodnog prava, ali i gotovo zaboravljenim načelima iz završnog akta Helsinške konferencije. Ukratko, ono što želim reći je sljedeće. Sigurnost u Europi nećemo postići gomilanjem oružja i trupa, demonstracijama sile, izmišljanjem neprijatelja i mobiliziranjem javnosti za obranu od tako izmišljenih neprijatelja. Ne. Sigurnost u Europi može se ostvariti samo i jedino uz uvjet pune jednakosti suverenih država, suzdržavanja od upotreba sile, rješavanja sporova mirnim putem, nemiješanja unutrašnje stvari drugih država, prava naroda na samoopredjeljenje, suradnje među državama i ispunjavanju u dobroj vjeri međunarodno preuzetih obveza. Povratak Helsinkiju i danas potpuno poremećenim i zaboravljenim načelima međunarodnih odnosa nekima će se činiti kao bolan proces, nekima možda i kao nemoguć, imajući u vidu aktualno stanje. Međutim, nema alternative na balkanskom prostoru bez spoznaje o zajedničkom kulturnom nasljeđu kao temelju za mir i stabilnost. Nema alternative
evropskom identitetu i evropskom interesu za učinak novih znanja i tehnoloških inovacija. Nema alternative evropsko-ruskoj suradnji, odnosno uključivanju Rusije u projekt evropskog ujedinjavanja, koliko god to daleko izgledalo. I napokon, nema alternative multikulturalnosti i multireligioznosti, toleranciji i prihvaćanju različitosti kao bogatstva, a ne kao razloga za izopćavanje bilo koga iz bilo čega. U protivnom, alternativa je povratak u zapijenjene nacionalizme. Alternativa je povratak u žicom ograđena nacionalna geta. Alternativa je u odricanju od svega zašto su dali živote milijuni boraca protiv nacifašizma. Alternativa je u krajnjoj liniji rat. Imamo li pravo prihvatiti takvu alternativu? Definitivno nemamo. I zato, upravo u današnjim uvjetima, treba glasnije i jasnije nego ikada u posljednjih nekoliko desetljeća, svakako, nego ikada od početka politike detanta, reći i uporno ponavljati, izlaz je samo i jedino u suradnji i u međusobnom povjerenju i razumijevanju. Hvala što ste me saslušali. Thank you very much, President Mesić. Once more, let's give a warm round of applause to President Mesić for his efforts in coming here and presenting an excellent presentation. You might have noticed a slight disturbance during his speech when we were welcoming actually the Speaker of the Assembly of Macedonia, Mr. Talaj Jahafir. Excuse my pronunciation. I know that he wanted to be here at the very beginning, but because of an important discussion going on in the Macedonian Parliament, he was delayed, but made it here. So we really appreciate your coming, Mr. Speaker, and we look forward to hearing your presentation later in the program. Now I'd like to invite somebody who is somebody I've known since I used to live in Moscow all those years ago, Dr. Vladimir Petrovsky, the expert on Russian International Affairs Council. Dr. Petrovsky is the chief academic, or was the chief academic researcher at the Institute of Far Eastern Studies of the Russian Academy of Science from 2011-2012. He was the deputy chief representative of Novosti in China in 2010-2011. There's a whole list of things here. If I go through them, we'll have no more time to have him speak. He's an expert in Valdai Discussion Club, expert Russian International Affairs Council, a PhD in political science, a full member of the Russian Academy of Military Science, a senior counselor of the Asian Economic Cooperation Foundation, a member of the editorial boards, Diplomatic Service, International Journal of Asian Economics, International Journal on World Peace, and so on. When I met him, actually, he was also a correspondent for the Russian language service of the BBC. He's the author of 4 books and more than 100 articles on the theory of international regimes, multilateral security arrangements in the Asia-Pacific and Euro-Atlantic regions, civil military relations and security sector reform, international peacekeeping and conflict resolution, human security and human development, etc., etc. I'm very proud to invite him both as a great academic and speaker, also as a personal friend, and as an ambassador for peace. Let's welcome from Moscow, Dr. Vladimir Petrovsky. Ladies and gentlemen, it's my privilege to address you, and it's not really easy to speak following speeches by distinguished political leaders and heads of the states and parliaments. And of course, you would imagine that as a Russian who made a difficult way to reach Pristina, you know that there is no direct communication still, and no diplomatic relations, no consular relations. But however, I'm glad I'm here, and of course I was tempted to speak as a Russian, and
But then I thought that if each of us would translate our respective national official position with regards Kosovo and the situation in the Balkans, I mean, if each of us would speak as a Russian, as an American, as a European, etc., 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 then we would have another difficult and maybe endless UN talk, something like UN Security Council quarterly review on Kosovo, with no result. But I think that we are here in an attempt to bring a difference to this very difficult situation. And